Albiona Lalinovci studimet themelore i ka ndjekur para disa vitesh në Universitetin e Prishtinës në drejtimin Inxhinieri Elektrike. Në vitin 2019, ajo u bë pjesë e një grupi prej 26 vajzash, të cilat fituan bursa shkollimi në Amerikë në kuadër të projektit Gratë në Energji të korporatës Sfidat e Mijëvjeçarit, që synon shkollimin dhe punësimin e vajzave në këtë fushë. Gjatë vitit 2019, kam marrë lajmen se po hapet një program për bursa për gratë në energji, i cili është i financuar nga qeveria amerikane. Aty ka qenë një raport kur kam dëgju realisht për fondacionin e mijëvjeçarit Kosovës. Unë kam pasur si mundësi shumë të mirë që vazhdoj studimet jashtë vendit, kështu që kam aplikuar për këtë bursë. Procesi i aplikimit ka qenë mundë me qujt i thjesht dhe i let në atë aspektin administrativ. Ajo thot se studimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përvojë që mund të ndryshojnë jetën e secilit student. Komunikimi me njerëz të kulturave ndryshme ka ndikuar pozitivisht në ngritjen e aftësive sa i përket komunikimit ndërkulturor dhe gjuhëve të huaja, po ashtu kjo ka ndikuar edhe që të jemi më të hapur në aspektin e pikpamjeve tona sa i përket temave ndryshme. Po ashtu krijimi një rrjeti më global njerëzve na ka dhënë mundësi që ne të avancojmë tutje në karrierën tonë, duke na ofruar mbështetje sa i përket mundësive të punësimit, referencave. Gresa Statovci nga korporata Sfidat e Mijëvjeçarit i tha zërit të Amerikës se përveç bursave, projekti Gratë në Energji me një vlerë të përgjithshme prej afro 1 milion dollarësh u ka mundësuar edhe 235 vajzave punë praktike në këtë fushë në gjithë Kosovën. Deri më tani kemi pas kogja sukses në program, nga vajzat që janë kthyer nga Amerika, rreth 89% e tyre janë punësuar në sektorin e energjisë në Kosovë, sapo janë kthyer nga Amerika. Gjithashtu, targetin e kemi pasur 200 vajza për punë praktike, ndërsa e kemi arritur në 235, dhe kemi një përqindje kogja të lartë të vajzave që po ndalen për punë me kontratë të rregullt, pasi po e përfundojnë punën praktike në kompani që i kemi dërguar ne. Albiona ka diplomuar në Universitetin e Des Moines në Iowa të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në drejtimin inxhinierie aplikuar në vitin 2021. Po atë vit ajo është kthyer në Kosovë dhe tash drejton Departamentin për Energji të Ripërtrishme në Kompaninë e Shpërndarjes së Energjisë në Kosovë, KEDS. Ne si KEDS jemi të përkushtuar që të ndihmojmë sektorin e energjisë të Kosovës që të arrijë targetet e përcaktuara për integrimin e burimeve të ripërtrishme. Po ashtu, jam e faqe që jam në krye të këti departamenti ku mund të arrijë të jap kontributin tem për sektorin e energjisë. Në Kosovë, si pas të dhënave zyrtare, grat janë të punësuara kryesisht në sektorët e arsimit, tregtis dhe kujdesit shëndetësor. Zonja Statovci thot se vetëm 10% e grave janë të përfshira në sektorin e energjisë dhe se synimi i këti programi ishte ndryshimi i kësaj gjendjeje. Në anën tjetër ka investime të shumta milionshe të cilat po bëhen në sektorin e energjisë në Kosovë. Për këtë arsye kemi pa të arsyeshme që studimi i vajzave dhe në fushën e energjisë, si dhe përgatitja e tyre në praktik profesionale në sektorin e energjisë do të arriste përqindjen e përfshirjes së tyre në këtë sektor dhe në mundësinë që të kenë të paktën qasje në këto investime që po bëhen në sektor. Projekti Gratë në Energji ishte pjesë e programit të parë të korporatës Sfidat e Mijëvjeçarit në Kosovë në vlerë prej 49 milion dollarësh, i cili ishte miratuar në vitin 2017 dhe përfundon këtë vit. Ndërsa para pak kohe, qeveria e Kosovës dhe korporata amerikane Sfidat e Mijëvjeçarit kanë përmbyllur në Washington një marrëveshje të re kompakt me vlerë prej 236.7 milion dollarësh. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.